Po filloj me fjalën Allah në Kur'an që thot minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayh. Ka pas prej muslimanëve burra, apo ndryshe thot ka prej besimtarëve burra që le hapësirë me në kuptu, jo çdo besimtar është burr. Gjysmak, gjys burri, 1/4, ama ka prej atyre që janë në tërësi burra. Me çka e vërtetojnë dhe manifestojnë se janë burra, e ç'kjo vetia që du me përmend para juve. Sadaku ma ahadullah alayh, këta janë shumë të sinqertë, edhe për një me e ka në besatimin me Allahun. Kur kanë bërë dhe një besatim, janë zotu para Allahut se kanë pas vetëm deklarat goje, po e kanë pas fillimisht nga thellësira zemrës. Kur kanë hyrë në Islam shahadetin, e kanë thonë sinqerisht, se kanë thonë vetëm për kamuflazh, për maskem, për milon për shtypje masës, po shka kanë qenë shumë të sinqertë. Edhe këta e kanë dëshmu me manifestu sadakullah ma alej, fe minhum men qada nahbe, prej tyre disa e kanë realizuar duke vdek. Ku e mora vesh? Në finishin, kur ka vdekë në atë rukëtimin, thola mashallah, e kishte përdeme me Zotin, edhe në fund e dëshmoj. Wa minhum men yantadhir, disa prej tyre akoma janë në pritje. Me përfundu kapitullin e tyre, besnik dhe sinqert me Allahun, wa ma baddalu tabdila, edhe ata kurrë në kurrës nuk e ndryshojnë këtë status. E kanë një status, e kanë një fytyrë, nuk janë me dy standarde, nuk janë me dy fytyra. Që kjo ajet e ka një shkat shpallës këtij ajetit. Shumica ajetet kuranore ose kapitulet kuranore e kanë arsye dhe shkakun pse kanë zbrit. Nuk mund me qenë spontane. Ka ndodhur një rast dhe rrëfim, edhe në sajt e asaj ka zbrit ajeti dhe surja. E ky ajeti që po thot ka pas prej besimtarëve burra, të cilët ishin të sinqert në zotimin me Zotin. Disa prej tyre e dëshmuan duke vdek në atë rukëtim, disa akoma vazhdojnë edhe nuk e ndryshojnë. E ka një shkak. Ky shkak është se ka qenë një nga sahabi, shokja Resulullahit, i cili quaj Enes ibn Nadr. Ky nuk mori pjesë në luftën e Bedrit. Për X arsye, Y e arsye që s'ka mujtë. Ndodh njeriu nuk merr punë të hajrit, pjesë, dhe një faktor ose subjektiv ose objektiv, i ndodh diçka. Mirë po ky, pritke kur të vinë shokët e vet, ta tregojnë rrëfimin e betejës, si është zhvilluar. Shokët e vet, kur erdhën i treguan se si kena luftu, se si na kanë ndihmu, na kanë përkra Zoti, i kena pa me sytë e tonë me laqet, morën pjesë në betejë, se si koka e armiqve i binte, akoma unë pa ja afru shpatën, kanë po mrekulli që ju kalon bres, edhe normal kur ta sheh me sytë e tu, t'ja disi e shpreh dhe e demonstron para shokëve tu, atë shumë me emocione, sa që ky sahabiu që nuk mor pjesë, a u ndiku fuqishëm, leson ndiku po, edhe i ra pishman, ndjej keqardhje pse nuk mor pjesë në atë betejë. Muslimani i mirë kur nuk merr pjesë me dëni punë të hajrit, ai nuk është i ftoftë, pa emocione. Po në momentin që ndëgjon, pse be nuk isha në atë ligjërat, nuk prezentova. Pse nuk isha pjesë e një projektit shoqërisë lagjës time që ka qenë në interes dhe favorin tonë. Përse nuk isha i suksesshëm në këtë projekt, në këtë punë, në këtë veprimtari? Ndjen keqardhje, pse nuk e fala namazin e sabahit? Pse be nuk lexova Kur'an besonte? Pse be nuk dhash sadaka hoxha tha në xhami, kush ka mundësi bani apel me ndihmu një projekt, të gjithë dhan, unë si ftoft. Ina në xhami, dula nga xhamis, nuk u mla përshtypje. Pastaj vjen keqardhje. Se si shoku i vet i ka ndihmu, se si ka qenë kjo pasuri e grumbulluar, mobilizimi i ka qenë shkak që ai së muri u shumë kam. Edhe ai tash i uron edhe ban lutje për ata që kanë ndihmu, e ke duke ndëgju këtë fjalë i le për shtypje. Edhe çka thot? Ai, e din keqardhje. Ndërsa keqardhja është shenja më e sinqertë se ky njeriu është penduar. Inna nadamu wa tawba. Kështu ka thënë Dugullat, djeni mirë, njeriu që ndjen keqardhje për ditë gabim, ai vetëm s'është penduar. E ky, kur i ndëgjoj këtë fjalë, për me korrigjuat gabimin që i ka e punë e mirë, e tha një fjalë që është kontekst me ligjëratën tonë. E ka thonë një deklarat madhe. Ka dol me një qëndrim, ama qëndrim sadik, për një me ka pos, jo me rejna, jo me ba qefin masës, elektoratit,
Po për me, kur ka premtu, e ka qunë vend. Jo si këto në përfushata politike me keqare themi, premtojnë, nuk janë asë 1% gjatë premtimit. E kupton se këto nuk e kanë për një me ata që e kanë thonë. Nuk korespondon aja e zemrës me gjuat dhe fjalët. Ama ky shka e tha, dëgjoni me vëmendje. Ki nga këto fjalët që i ndëgjoj nga shokët e vetë, se si është zhvillu lufta. E ky po ndjen keqare dhe tha një fjalë. O Zot, ky për një me kishte. O Allah, nëse ki caktuar edhe një luft pas kësaj, dhe një betejë, mos ma merë shpirtin, më le të gjallë, edhe kime pa o Zot ti se shaka me bane. Fjallë madhe që do shta kodrat coptohen, sidomos para Allahut kur jep si premtime, shumë du të më kanë i vedishëm shka i duke thonë, aja i sinqert. Mi për kjo kishte për një me, për nga e dimi për një me, në vazhdim të tregimit, ajeti dëshmon, që ka më lëzu të në ditë kiametit, Zoti dëshmon për ata. Allahu, as me laqët, as pejgamber, as njerëzit po dëshmon vetëm Allahu. Edhe kështu ndodhi. Kur e shë Zoti se ki përnime me Allahun, e ki përnime premtimin me Zotin, Zoti e ban çmos. Edhe nëse ki pas për me ndru jetë mërë një vjetëve, ta zgat ymrit 2 vjet, 3, për ta realizuar ata shka i ki andrën tane, dëshiren dhe vullnetin flak që zinë zemrën tane. Edhe kështu ndodhi saksisht. Mas 1 vjet e gjys, ndodhi lufta e Uhudit. Ky që kishte ato fjalë të mëdha reflektoi. Edhe kur er lufta e Uhudit, i dërguari Allah te ka pas zakon mi rishtu. Sikurse në xhallar që mundohemi para se të nismi falën namazit, u atërriç me vërejtën xhamatin ndëruar, safa drejtoni, afroni me zvete. Që të ka shije, ka sens kuptim edhe namazi. Edhe në luftë i dërguari Allah te ka pas zakon i karinit. Pre këtu e kalmar dhe kush ka qenë ushtarë, dini se në ushtëria ai që është oficeri, pa e pas disiplinën mirë, edhe të renitur, përzen nga rreshtja dhe të ndëshkon. Ke bote një gabim, 3 ditë kemi shku në strash. Kush ka qenë? Unë e kam pas të shfatin, qofë mirë po keq. Një gabim, ndëshkim. Jo të na thjesht, vetëm, ka të rriq me vretjen, paralemrim, ndëshkim. Se njeri ju vetëm se me formë disipline edukohet. Edhe dërguar Allah kështu, duke i renit, të gjithë që ndrojshin stoik, për pos këti sahabijut, që ky që pa dhënat fjallën premtimin, Enes ibn Nadir, ai nuk e zënë të dhe një vend, sa para sa mas, sa djatë sa maj, të gjithë i shoshin, ja Enes, ne jemi duke qëndruar stoik, ti e ka leviz. A të shka thonë të aj? Inni e gjidu rihu il gjenne min wara il Uhud. Unë jam të nuat e rënë në gjenetit bas kodrës Uhudit. Unë jam të nuat diçka që ju nuk nuatni, se kishte për një me, e kur i ki për një me, Zoti e ban pa mundshmën për tane. I thënë ligjet kozmologjike për robin që është i drejt dhe i sinqirt që të rgohet me Allahun. Edhe nuk e zin të vend i vend. Kjo ndodhe me njerëzit, e ke pa, dikush kur din për një mik të vet, që i ka ndodhur diçka. Ai be nuk do me një as fjalën e mirit e dhuhecit. Ai nuk e zë vend i vend. Çmos mundohet, një mundësi e art edhe shkoje ta ndihmuë shka duke ndodhur. Sa çashtu e manifeston, e ka i vlon nga mrena. Edhe ky i vlon të zemra me Allahun, edhe nuk e zën të vend i vend. Edhe filloi lufta. Kur filloi betejë, lufta sikur që ndodh atë ku ka qenë në formë direkte, shpat me shpat, direkt. Derisa ky e ka dëshmuar sinqerisht atë premtimin, ka luftu si burr, sa që thuat apo 70 diçka veta i ka mbyt, pastaj kanë mbyt këto. Mirë po, për mbyt 7 veta, nuk më të godit dikush. Duhet më të amshu dikush, duhet më të prej dikush, duhet më të gërvish dikush. Edhe ky në fund bjen shejt. Edhe në fund, pasi përfundon lufta, i dërguar Allahu i thotë sahabëve, shokëve, kush ka ndryer shejt, shkoni kërkoni tek arena betejë aty ku është toka dhe në Serbi. Të gjithë i sjedhen, Enes ibn Nadir nuk mushin me gjithë se dhjashtë. Shkoni herë, 2 herë, 3 herë, asnjëri. Deri ka shku motra e Enesit, edhe e ka gjetë. E ka gjetë se ka qenë i goditur në këtë ftyra, nga para, nga gjithë gjokësi, edhe nga brap, s'ka met as dëni pjesë e personazhit të ftyrës. Përveç motra ka ediktuar nga mollza.
normal, vllai motra e një, llojin e vet. Gamozë dhe ka thronë. E i dërguar Allahut, e vurosi dhe qante. Edhe lexon të qëta jetin që lexova para ju e para prak. Mine l-mu'minin e rijal, edhe qante. Ka pre besimtarëve bura. Qëre? Ka pre besimtarëve bura. Sadaku ma ahadullah alej. Janë shumë të sinqertë dhe besnik dhe të vërtet për një me kanë me Zotin kur e bojnë marrëveshjen dhe besatimin. Faminhum men qada nahba, disa prej tyre dëshmuan me vdekje, ja bante me gisht të transmetuesi pejgamberi para Enesin edhe qante. Ky është aty që Allah i ka thënë, ky e dha testin. Ne jemi alën test në dunja. Derisa nuk jemi në varë. Në varë e morna përgjigjen, a i na kanë sinqert ajo të sinqert. A i kena dhënë 100% testin ajo. Në dunja, akoma i na sikur se para mësuesit, Allah se kena dorëzuar fletrën, fund a kanë përfundu. Po dhe nëse a dorëzon pyetje madhe, çfarë vlerësimi ti jep mësuesit tyje. Ky, thonë qëra i dërgollat, faminhum men qada minhum, disa për tyre e dëshmuan me vdekje, ja bante me gisht dhe kajke. Kush e dëshmoj për ta? E na kena nevojë vëllezër për kësi burra që janë për një meka. Kur ta japim fjalën, unë me ty kam ne deri në fund. Unë me ty jam i sinqert, abe ndodh çka ndodh. Krizat ekonomike, krizat politike, krizat emocionale, unë kam me qëndru, ama me kanë, me Zotin, me fejen, me kauzën. E që kjo do më thonë se si do të më kanë robi i sinqert. Po ndodh dhe një robi nuk mundet me zbatu ata që ka e ka me gjëzemër. Te Zoti është konsiderat robi që ka e ka këtu mrena. A e ka për një me asë e ka. Edhe nëse nuk mundet me dëshmu për faktin se ka dhe një arsye, dhe një justifikim që nuk mundet me mja bot mund që me realizu. A nuk e këne dëgjuar hadithin e pejgamberit ku thot men sahal Allah shahadat bi sibqin balagha Allahu manazil ash-shuhada wa in mata ala firashi. Kush e lut Allahun me përgjërimin më të plot, e lut Allahun me rosh shahid, ama për një me ka me sidq. Që thash këtë fjalën, e ka me sidq për një me, se ka vetëm kështu maskim. Po për një me, o Zot ma mundso të jem dëshmor shahid, me përgjërimin më të plot, me sinqeritet më të plot. Bellagha Allahu manazil ash-shuhada, Zoti ka mi arrit pozitën, nivelin e shahidit, o in mata ala firashi, edhe nëse vdekja të shtrati. A mundet me ndo kjo? Po mundet. Këtë fat e ka pas Khalid ibn Velidi, sahabiju Rasulullahit, i cili ka marrë me qindra pjesë luft, betej. Jo me një betej, jo vetëm me një luft në Kosovës, apo me një luft të masis. Me qindra beteja, edhe tash e keni konsiderat çfarë betejën të kaluar kanë qenë. Sot shumë lehtë është. Nga lart, vdes. Me shpat, i përjeton dhimbjet. Ai ka thonë kështu, para se me ndru jetë. Dëgjoj thot, i ka thonë atij nipëve, në trup nuk ka vend që nuk vend. Nuk ka vend që s'ka goditje. Nga shpata, nga vuri, nga ekuri, nga zjarmi. Këtë thot. E sot janë duke vdekur sikur se devja e ngordhur thot. Ela matud ayunul jubana, mos t'i zof gjumi syni frigacekëve. Mos mendojnë se ata që frigohen nëse ikin për luftë nuk e zënë xheli. Ja unë kam li vdekjen me rosh shahid. Me dënja kushtot. Mirë po Allah ma mundsoj ku? Në shtrat. Ky çka ta marrmenja. Ky si ka çmimin shpërblimin. Shtrata? Jo, ky pi fillim ka uzës islame. Deri në fund në përditshmëri ka pas çdo betej. O Zot, ma bën rrezik ves shahid. O Zot, me xhezemra ka pas. E Zoti ja mundson. Kjo ndodh kam thonë her pasere edhe në pleqë tonë të cilët her pasere i lakmoj ato ndjenjat e pleqëve kur vjen Ramazani, ata kanë agjeru me vite të tëra edhe kanë smundje që Zoti ka sprovuar të smundje që janë sikur se sheqeri, ndyra apo zebra edhe kronike thot oq, më tha mjeku mos më agjeru nga se ki këtë smundjet. Mirë po, o gjo, unë kur se kam lënë këta edhe fillon me qajt. Unë atë shkaj thamë, kema arrit shkaj ki në zemër. Ti konsumoj apo pas se mirë ashtu të ka thonë, se ki licim nga në Allahut, mirë po kemi marrë shpërblimin në ata shka të vlon zemra. Allahu na bëf të sinqert. Na bëf sinqert me Allahun, na bëf sinqert me veten edhe me të tjerë, pjesën tjetër vazhdojmë në hutbe. Walhamdulillahi rabbil alamin.